të gjithë përgatitjen tuaj, gjithë pjesën e bërjes gati për në punë, përgatitjes së mëngjesit, zgjerrjes kafes, ndoshta nëse pini turke në shtëpi, apo nëse keni ekspres gjithkohës. Gjithsesi e bëni shpejt e shpejt, ju bëjmë shoqëri deri në orën 10. Kjo është pjesa më e rëndësishme. Më pas, për të kaluar një ditë bukur, e keni në dorë edhe ju vetë. Për ta nisur ditën mbar, duhet pak sportivitet edhe pak pozitivitet që ja vendosin vetes si detyrë që në nisje të ditës. Dhe ju e dini, pasi kemi bërë filozofinë e mëngjesit, sigurisht shkojmë tek moti për të parë se si do të jenë kushtet atmosferike sot. Sot Adiola, kur duket një ditë e nxehtë që në fillim. Që në mëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes në këtë ditë. Po, mirëmëngjes të gjithëve dhe ju pas murit, pa diskutim. Në fakt sot më fal, dini hiqje bazën. Okej. Jo, mendova se do na shoqëronte gjithkohë si bazë. Po. Në fakt sot ka nisur një ditë e kthjellët. Rrjedhimisht do të jetë edhe e nxehtë sot gjatë gjithë ditës. Presim që të kemi temperatura të larta kryesisht. Përveç mëngjesit që është ndjerë një zagushi gjatë natës dhe mëngjesit, presim që këto temperaturat e larta të na shoqërojnë sot gjatë gjithë ditës, duke qenë se në një pjesë të mirë të territorit shqiptar vlerat e mesditës parashikohet që të jenë edhe 31-32 gradë Celsius. Kryesisht në qytetet e ultësirës perëndimore, përfshirë këtu Shkodrën, Tiranën, Elbasanin, por edhe Berati dhe Gjirokastra do të shënojnë vlera termike 31 apo 32 gradë Celsius. Dita e nesërme do sjellë freskim të motit, jo vetëm gjatë mëngjesit, por edhe gjatë mesditës do të kemi një rënje me 2 gradë nesër. Jo domosdoshmërisht do të jetë shumë e ndjeshme, por që presim rënje të temperaturave të ajrit gjatë ditës së mërkurë, duke bërë që vlerat e mëngjesit të zbresin në 9 gradë Celsius në verilindje të Shqipërisë, ndërsa maksimumi gjatë ditës së mërkurë parashikohet jo më shumë se 30 gradë Celsius. Kështu që dita e mërkurë na sjell atë ndryshimin e tablos termike, duke qenë se do të kemi një rënje graduale të vlerave termike. Ndërsa për sa i përket kushteve të motit, siç e tham, sot dita do të paraqitet kryesisht me kthjellime në pjesën më të madhe të territorit. Vranësirat e lehta dhe kalimtare do të kemi vetëm në zonat verilindore dhe juglindore të Shqipërisë, por që nuk priten rreshje sot. Dita e mërkurë nis me kthjellime, ultësira perëndimore do të mbetet thuajse gjatë gjithë ditës me diell gjatë ditës së mërkurë, por pjesa tjetër e territorit gjatë mesditës dhe pasdites do të ketë kalime vranësirash, duke rrezikuar ndonjë shi të papërfillshëm të thoja, pasi do të jenë vetëm pika shiu në zonat juglindore të Shqipërisë, ndërsa pjesa tjetër vijon të mbetet me kthjellime edhe gjatë ditës së nesërme. Për sa i përket kushteve atmosferike në territorin e Kosovës, sot Kosova deri pak pas mesditës mbetet me kthjellime dhe vranësira kalimtare. Mesdita dhe pasditja na sjellin shtim të vranësirave kryesisht në zonat veriore ku pritet do një shi afat shkurtër, por që do të jenë shira kalimtar pasi sërish pasditja dhe mbrëmja na rikthejnë kthjellimet, e mërkura nis me kthjellime për të na sjellë sërish gjatë mesditës dhe pasditës ndonjë shi të izoluar. Kështu që shirat i presim shumë të pakët në sasi, afat shkurtër dhe do të jenë të izoluar, ajo të shtrira në të gjithë territorin e Kosovës. Temperaturat e ajrit sot mbeten të larta në Kosovë, pasi vlera ditore luhaten nga 13 deri në 29 gradë Celsius. Dita e mërkurë na sjell rënje të temperaturave jo vetëm gjatë mëngjesit, rënje më të ndjeshme presim gjatë orëve të mesditës në territorin e Kosovës me të paktën 4 gradë Celsius, duke bërë që maksimumi të zbresi në 25 gradë Celsius në territorin e Kosovës gjatë së mërkurës. Për sa i përket kushteve të motit edhe në Maqedoninë e Veriut, Po, shkojmë atje. Sot dhe nesër gjatë paraditeve moti paraqitet i kthjellët. Presim që sot mesdita të sjellë zhvillim të vranësirave lokale kryesisht në zonat lindore të saj, ku presim dhe ndonjë shi të izoluar, ndërsa dita e nesërme pas mesditës na sjell shira afat shkurtër dhe të izoluar në një pjesë të mirë të territorit të Maqedonisë së Veriut, por theksoj edhe këtu që rreshjet do të jenë të pakta, edhe pse i presim të jenë prezente, do të jenë në sasi shumë të pakët. E qartë. Mirë, faleminderit Adula për informacionin këtë mëngjes. Na duhej për të ditur se si do të jetë edhe vimi i ditës, ndërkohë që ne sjellim të parën program nga One